Pre vitësh rruga Hoxh-Vogri në kryeqytet ka qenë gjendje të degraduar, por vetëm 23 ditë para zgjedhjeve vendore të 14 majit, nisi puna intensive për rehabilitimin dhe asfaltimin e rrugës. Por ndonë se ky projekt duhet të kishte kohë fillimi dhe mbarimi, në tabelën e projektit vetëm shkruat afati punimeve një muaj kalendarik dhe vlera e rrugës 5.513.000 lek të rinë, pa dhënë detaje për nisjen dhe përfundimin e punimeve. Kjo rrugë cila kufizohet në rrugën Hoxh-Tasim dhe Qemal Stafa, si pas banorve, asfaltimi i saj është kryer vetëm për fushat. Sa duhet të bëj një trotuar këtu, të paktën gjysmë metër, sa të vëm gjysmë këmbë të shpëtojmë. Jo vetëm vina bëjnë shome këto budalliqet e tyre këtu. Asfalt elektoral, po pa tjetër, pëse qëfarë mund t'i vësh emrin. Ka 10 vjet që kërkojmë edhe s'na ndihmon njëri. Interes në çdo herë, sepse pse të bëm më përpara, po bëhen sot, e kupton? Para fushatës bëhen rregullimet, bëhen çdo gjë, deri ke ngritja e pensioneve, para fushatës bëhen çdo gjë. Të tjerë banorë ngrenë shqetësimin se duke qenë një rrugë e kryer në periudhë fushate dhe një kohë kaq të shkurtër, cilësia e punimeve do të jetë minimale. Në çdo fushat, në çdo gjë, jedhin nga 2 cm asfalt tokës edhe 0 se ulan, për 3 ditë, për një muaj e ri mire, pasaj shko shiko e rrugën shqyri ishmi, gjithë gropa e ke. Top, top, të shi ka rrugullu këtë 2 cm. Ne ju drejtuam për mesin kërkese për informacione dhe bashkisë Tiranë për të marrë më shumë detaje lidur me rehabilitimin e kësaj rrugë, por nuk morëm një përgjigje. Vazhdimisht në kohë fushate shtohet ritmi i punëve publike nga asfaltimi i rrugëve, pajisja me ndriçime një pjese të tyre vetëm pak ditë para zgjedhjeve e deri te rehabilitimi i kanalizimeve si strategji për të treguar punën dhe marrë sa më shumë vota.